Partia, komandanti I besoi rinisë heroike të vendit ton, ndërtimin e të dytës bihe kurudhore, që do të lidhit Durrësin me kryeqytetin, një nga aksionet më të mëdha që parashikon plani shtetit për vitin 1948. Qendrat ku do të banojnë brigadat e punës. Kryeqyteti përcjell brigadat e para që nisen në aksion. Këta janë krenar se do t'i sjellin qytetit të tyre hekurudhën. Verat. Këta të ri që kanë qenë dje në balë të luftës për liri, marshojnë sot po me ato drejt frontit të punës për një jetë më të mirë. Nisja e brigadave të para nga qyteti I Shkodrës. Brigadat e para mbrin në vendin e punimeve. Puna filloi. Me mira të rije të reja të ardhur nga të gjitha anët e Shqipërisë janë hedhur në sulm për te kalimin e normave të caktuara. Në krye të detyrës që u caktohet të rive dhe të rejave, të cilat ka përcejnë çdo vështirësi. Për ta është një qëllim I vetëm, treni të arrijë në Tiranë. Punimet shkojnë në ritëm të shpejtë. Njëkohësisht me ngritjen e trases fillojnë punimet për ndërtimin e urave.
Tuneli i Rashbullit. Këtu vazhdojnë punimet për betonimin e hyrjes. Ndoshta këta të ri as që kanë ditur se ç'është tuneli, por ata sot janë bërë mjeshtër të vërtet, gërmojës dhe minator të shquar. Kudo vullnetarët janë hedhur në sulm. Këta thyn për ditë normat e caktuara në punë. Gara është sistem pune në vendin tonë. Me kuruz, çdo brigadë është në garë me njëra tjetrën. Në drejtimin e partisë, të rit e vendit tonë, të organizuar si një trup I vetëm, të edukuar dhe të frymzuar nga partia me hovin e tyre revolucionar, punojnë me mishe me shpirt pa kusyer asgjë për ndërtimin e jetës së re të socializmit. Duke punuar me turne natë e ditë, brigadat vullnetare punojnë për hapjen e tunelit. Tuneli u hap, por për mbarimin e tij duhen akoma përpjekje. Vullnetarët I kanë premtuar komandantit se punimet do t'i mbarojnë para apatit. Dashurinë e madhe të vllazërimit të popujve, të rit bullgar kanë treguar me punën e tyre shëmbëllore dashurinë e madhe për popullin tonë. Për punë të palodhur, për kapërcimin e normave të caktuara, brigadës bullgare Georgi Dimitrov I dorëzohet flamuri I shtabit qendror të brigadave. Por më se 93%.